Fatura moajte, par moaji, dit, fatura moajte, tret, na zik tu kemi probleme. Ta shota kë janë derë. E po këtë fakt është dashur ta mendosh me kohë. A kemi hanë aty? Kush orë lot? Kush e vjen? A, jo, jo, po thëmë, a e kemi kanë aty, te ato kënja? Jo, më s'farë. S'po kalë zënë? Mos ma po mojë, s'po kalë zënë se ma teshe burë. Pra, në këtë të ndonë, të dokumentacionin, jalen Shenonit. Tyre, une e në gjënë njëri aty që punën nëte kë, në ashtë ta ju krymë punë. Pua, kush është ej? Ha, e runë të dera aty. Ma se pa qipo dalë në nëmës. A të që e të më të silë në për market, të hecë më së më rejtë të që. Së më të silë market? Oj, ljo. Meri, nazi, më së mërë me të, më së... Danjeti, nëmëroj plakat, zemra, nëmëroj plakat. Do të përbalim me ligjin. E kemi djerë punën, do të apagojmë në zisë këtë kanë. Po, po, ves tash kanë më nashti në lisë të zezë. Po, mi tash pagojë, borgjën edhe jemi në regullë, në regullë. Po, dhe, po. Oro, ke paguj borgjën, o, frok. Apo, kuptën, nuk e paguj borgjën se vjeni nati, o, frok, vjeni nati. E kom paguj nësë, lëktës se paguj. Nazi, ty të duhet një kontabilist ose një kompani kontabiliteti, dhe të një gjatë jetëra. Kontabilitet, po përshtodhën me fakultet, Fajde, me besharet, hakaret, banket. Jo, kof, jo, lëshama, dhe po mësë një marrë kohë juve, vazhdeni, vazhdeni. Me, nëzi, dëgjë. So, so i kena bërshbe. Por që kemi shumë të më të drejtë. Po, so, so. Po, vetëm të lezoj këtu. Për 3 muaj, dhe më dhërë, 670.000 euro, aty dikë. Mama se vkallëzo, prak, që kjo kur punën me lojës budalve? Lojëza e budalve. Që, kemi 3 lojët e lojës e budalve. Në një, lojëza që me nënë që kriti, kanë keqë, veç kuj ka mirë. Në dy, lojëza e flisht, edhe në tre, lojëzënjarit. 132 ploka i ka e çikuren, herë 23 ploka bën 3036 ploka, do më thon krit marketin, duke mos i përfshir fugat dhe banjët ose tualetet. Për YouTube do njëti ving ving. Oh, çeci. Heshtje. Të gjithë mahnitin me donjetin, duar trokosin, duar trokosin. Sa më dhem kur shoh individ që më morin për budalla. Por në fakt janë ata, janë ata që tundohen nga paraoja, kriminele që vjedhin e korruptojnë shtetin. Jo, zotri minister! Jo, kjo se mundi shërohet duke krijuar gjenerat të re! Kujti tu ashtu? Non e stonë dhe ving ving! E kjo armen, e kjo armen, mëse shkrep, mëse shkrep, mëse... Pah! Vdic për në fjallë goje. Ving ving. Mire pat! Qa po thoni jo? A, që është të kërë ma vëllohës të imi njëre patë, po ma... Ajtë me qije në unën të. Ajtë me qije në unën më së më ljadhë. Ajtë me rejtë mund të. Ajtë me rejtë ljadhë, dhe o pa. Qije me në unën. Ajtë qije në unën të më së më ljadhë. Në më të hajnë. Ajtë, apo ti i kësa punë në kërë. Jo, që po të tani shparë. Se më këni në gjithë të me sapon, së konë sapon, hishë ma s'pore. Ajtë me, po po. Se njerës po më thujnë. Dhe s'më qije në unën. Sapon, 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 se ka ikë atë. Qije me në unën. Ajtë me, qije në unën. Hojni. Ajtë me, ecë. Tuci. Po po, se ta është në zirë, këj burgët hamot. Qije në unën. Ajtë me, qije në unën ti. Ajtë me. Ajtë me, latë mu ti. Kur hapni një biznes, kujtojeni vetit se du t'i kryni obligimet në shtetit. O, pasha zote në frak, kom menu si kom njerës adekuat, ju kom besu. Po, kujti ke besu, Shenollit, Shenoll Trullanit. Po, normal se... Po ti ja ke dhënë shpatën budales edhe pret që ajtë mos të prenë, po ti... Po lire, nazi... Po ata është s'ka njëri perfekt në ti. Po, mi... Me... Do me të... Na i lëshove lotet, na i qive nëmë. Po ata është... Na i lëshove lotet, qa me bo, frak? Po, qa me bo, duhet... Ta kryesh borgjin edhe ta marrësh një kontabilist të vërtet. Po, dhe po. Ja. E vota. Veç, o, të këja nuk i lëshon pa dënim. Qe, ta është edhe dënim. Put qifra nipa të nones e qifra vlane nones. Jo e frak, na du të me bo diqka gjësysh që mos me na ardhë me i pështu diqka këty në tate kësë. Unë nuk mere me këtë punë, unë nuk futem në zyre, nuk kërkoj lemosh, thjesht unë jam froknoci, ata që e dhij e pastroj vetë edhe ti du të bësh një gjithë të tjimë. Ani dhe, ani, ani, mirë, mirë, veç na duhet me gjithë dikon që na lajmëron një 2-3 ditë për por, a, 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 Unë nuk jam pjesë e kësaj iniciative, ta garantoj. Po frak, ta hapni bakshish. Morë se di unë se shkja fjala se kam dëgjuar kur as merrem me të. Hajt më shko çije në unë. E na ne vaje çipsa. Kur vjen puna për me shtrëngu ka moralin njeriu, këta bën si arduca. Hajde mamë së mbledh.
O për çfarë kemi luftuar, mëre mikun? Për çfarë lufte, mëre, a gjëhet i ju, kona ja dera të egrë këna gjëjtë se këmë të shkipur. E, dera të egrë, e, në nënë, uaj, qifra. Po, çfarë dera të egrë, mëre nasi, mëre nasi. Po, pëse gjuan të djallë? Pëse gjuan të djallë? A të largohat? Dera të egrë. Çdo i dytit tenton ta mjel shtetin bashkë si lopen. Po he, ide të prishta ua qifsha. Po ndale, vetëm një sekund. Nazi, meru me te. Bërda, e a këtu, mbledi këtu. Ty shë pa të emlin qaj që thë e punën në të kë? A jo, nuk e di veç e një kështu. Ty shë nuk e di që shë nuk e një, a thë e që e një. Po e një që po ma qënë zhoni që ta fut shu plak. Deshu të pështy! Dënjet, a më nëshë më shku të njëri që thaj që e një, me thonë që përna duhet me në kry një punë. Hajt, dënjet jem. Po, shkaj. Sa më duhet me pagu? Kë gjumë së duhet me pagu, dënjet? Kë gjumë së me pagu, a? Pa jo, dë? Ku, shumë i legendi, shumë i falc, i bravo. Qashtu, për sa më nëshë më shku? Për shumë shpijt, shkoj fërë blink of an eye, shuoren, vink, me njëherë. Që shkon për 10 minuta dhe kthehesh, ti kallëzoj nësitë. Për një mea. Ani, une i preki, edhe i shtin lukne, edhe i bëj me fem, edhe i bëj me gel, edhe i me krohen shpeshk si, i qajt e pushte, edhe i afush brisk, edhe i koll i krit, i shkrymoj, edhe ju venera shkrym. A ki një që si venera, ki me shkull kollet, si pizë. Hajt, ku me shku? Qamicit! Qysh me qamicit, dhe një qaj ka vojnë? Oh, shit! U paroj që me një arës. Pse nuk më qeve mu? Qa ka vojnë latë? Pse nuk më qeve mu, për thamë? Në për latë në të këtë quva, se i një ajdi kënë aty. Jo, vëlla vesh, nuk po ki qef më ngritë pozitë, me të gefi ullën. Jo, me latë quva njërin, se një ajdi kënë aty, jo për najsan. A më ke mujtë me më angazhu mu? O lotë, veshë që uva njërin se një dikon aty të dira dhe qaqë. Tja, një dikon në otakë. Një të trusti. Së më duhet të trusti, mu kërkun në otakë, më duhet. A të vinë dikush në dogone? Ja, së më duhet në dogone kërkush. E në miradi? Jo, belatë, asë miradi së më duhet kërkush. E në kamenit? Jo, belatë, se i një aty krejt në otakë, më duhet, a ki dikon? Ja, nuk një kërkan aty. Frojnde, ajle majnë e cajtum. O, Latif, e mura e quva njërin se një dikon, a pëdhen, e quva si dikon që e qënë në e fmijde, ajt me djallë që ka blimin dhe zhileta. Qashtu e quva, jo për me lypë qiken e mretit, mëse bët madhe. A në dhe ke mujtë me thonë, ljot, shko me to. Po, hajt be ljot, shko me to, shko. Ku? Na të kë, shko. Vas zoli një shmahën. Ha? Se fulla gjermonisht. Po tham qa me lypë atje. Po lot, a di qysh, s'ki nevojt e më shku atje, unë e qova dë njetin, mi e që shkoj dë njetin e krynë këtë punë, qaq? Si jom njës, halo! Po pëse se njës o dë njet? Se s'ki thunë start! Pa në start o dë njet? S'pët një, halo! O start ta qif drejt që në olën, start! Ving, ving! Start, a? Me kude, a? A me mu, as qërsh së më thu. Kor, be nas, dë mund kja angazhu, kor. Të kje, lot, qa hamo min ki? Qka? Kush muhet rëndë nëzire pëj burgo ty? E këm kry denimin, ata ma shumë smojnë. A po, a? O, e avokatin kush të pagujti aty? Ja, s'di. Unë e ta këm pagu. Qa po thuj, s'po kalëzën? Mos ma bë qëto s'po kalëzën, a po këpëtën? Mos ma bë njerëse në ftyrë pështy. Rë, kanë e pështy, mua? Ty! Vëllaj, qina unë në drosë gjyksit, qina unë të doj frimin për midis. E pa qina unë në nesë? Ec me qije në unë mësë mbjallë. Në qije në unë në vetë, mund t'i keqë, hojni. Ec me në mësë mbjallë. Ndrani, vlaqë, ndrani, apo kuptani, dush me ndru kejtë kjo market, me ndru ti. Mos ma bas po kalëzën, se ma ti e shëbëthën me ta. Ajde qije në unë në kejtë, mësë mbjallë di. Qysh me gjithë nëmërë? Nëmërë e gjithë në mutë, vë që është ndurën në mutë latës që të e gjithë. Qa ka? Asë që kësha asë që në unën kësë, që qërë shofat ja kësha fliqë, dre shpionat ben gjelpona në fleqë, shmutë si ke shpione, sa në s'kallëzëni, mutat. Mërë Mini, që Mini sërë si viri,
Si keng, adin, që shrenaj se, aje është keng, adin. Kjo në të bën luje në vetë, që shdojnë, une kome act cool, the motherfucking shen. Po të gjëroj se une jëm fake agent. Ban të adu shtetin të sene. Si s'pe pen longin? E, këm lon me mor me veti të shpinë. Ajt, qa po ojnë? Se di bre, qa të jetë shkruzën të? A, ko kështë organike? A, je, je, e AstraZumbit jam mëne. E, qatë ka bu përshtypje të Instagramja? Përshtype, qosja, themrën dyra, qysh është ajo thonja, që i këm haru që të mëne? Ja, durën zemër është ajo, durën zemër. Pa dhe se pisi këm orë në studium Prishtin, i këm haru këtë të fjollë. E ku banën të? E, në pesh. Që, ku është ajo në pesh? E, në këndekt. Aaaa, ti ko ke me buë në kështë, ha? Instagramu të këshë ndryshë vë ti? Valovi zërë, sja ke buë update-i në rise, për që kjo janë, është këne pak telefonin. Ku, që s'po po që si e fejk të dhe për djemë dhe gëtë? E, më shumë se më dhe paska njerës këtë. A, më cilë, no. E, ti ko këshë edhe njeri mirë, mëre? Jam, vala, jam mënu mja buë i zmetin, ta është që shë vlerësën të në spëm e me ditë. Bëllja më nuk në ato temen, a din ti që shbo është njëri mirë, veç dësh me flejt herët, e kish pas veti li e prilë. Kaaaaa! Kje të ma këtu në holë të bëllës, ha? Falim në ndihme. Në stani. E emrin e po të TVD, apo? Ja, ja, TVD e këm, pe këm bu TVD ma Instagramish. A, ljo është këkshën. Falim në ndihme. Sti. Adin, ku, berat. Në Instagramu dhe ki ketë ndryshe, kërë mërë live si mizë, adin? Qërë, këto e kësha bu hafe, ama najsen ma dip, ju, nuk ma therë mu kjo, kjo dyqysh adin ma për kunat. Unë jëmë gji, unë e këmë shumë dusta, edhe tash na babastorës av adin, kër ti thujna një një tjetërit adin, av malë shën, jalë shuhin asen, adin, na jena një për ketë, ketë për një, na hojna ketë me një lugë, a u mërë vesh. E kjo diqysh adin shumë qike shpis, shumë, ma shumë për kunat adin, e për që ta, nuk jemën e që jalëshej këto ekstremit edhe ditrunit. A je interesun për lidhje serioze, a qysh është puna? Po jam be adin, po një femën, adin femën kështë, ju kunat, po femën, abedin. A e ki të problem për shembul në qëfë se i hypëm kire, do me thonë në te dhe dusta të mi edhe në isëm për tira. E, a është largë? E, a s'di, si më konë, më kërë. E, për ty be, isha hodë, për s'pë di, du na me menue. Aha. E, për shambull në qëfë se rrugës, adin i këshëm lejzë raketat në kërë, në me duës të atë mija, adin a i këshë posë problem. Raketat në kërë, ty be, s'pë di, për me bo mi lejzë raketat në qënë havo, të më dhoja jena të qimnone, që shi ishti në kërë mas pori. O, ku ku shojtë. Ku, po më përcen si jesin që? Jem, vala, në vëtej për nismen, kretë kaldëzë, gojle nuk e këm, par dje e këm më peru kishtin e komës, se këto dvëglin e kam matë malë se këta tjertë. Mu ka defërmu, atë të punu në ora, a nuk e di veç kretë dhënin me shumë kësh pasije. Qunja. Fra kam në na? Me frrrr. Pa. Ka farë kuptimi? E që farë kuptimi ka emni gjevdet? Spontan. A, spontan. A për ma bënit mirë frok? Jepi. A më nëshme full me nazën edhe mi thonë mi a pagu shkullimi Liridonit se që dy dit së ka del për dhume së të kojtë për Oxford. Si the edhe njerë. Liridoni pëdon me shku më shkullun Harvard në Amerikë ose në Oxford në Angli. A je sigurti që Liridoni mund t'i bëj balë Amerikës edhe Anglisë? A ke një të bosi dreqin. Veq e a ke po të imitu dreqin. E ku e pas ka dëgjuar Liridoni dreqin?
Jo, se lijonë veç, e kom po që e imitan. A e diti se Liridoni t'ja ka që dresinanën? Edhe me ty shoha ta. A për shepre sa i meqëm, sa i talentum është, me krejt ftyrat publike shoha. A e diti se Liridoni ka konsumuar regullisht marihuan, unë kam insistuar që ta leja atë mutaj, edhe nuk e pima. Shonsa s'ko, shonsa s'ko. Liridoni jem është maj kompletumi. Veç, po doni me fundos djolin, edhe të konverit e ki një iniciativ të ma fundos djolin tem. Unë për të fundosur Liridonin kam iniciativ. Inderuar i gjevdet, qëfar shkolle keni të përfunduar? Pas, njazi Horotica s'ko shkollim. E kush është njazi Horotica? O shoferi i pari fapave të kamionve në Prishtinë. Ik që jenon. Ik që jenon, po po veç, në regull, në regull, veç po du me t'kallzu. Që Liridoni jam është maj kompletumi, maj miri, maj talentumi. Ik mos hamot qie nonen. Imi në regull, në regull. Te veç edukatën tonë e të e kalzu. Veç ftyrën tonë e të e kalzu. Po e di unë e ku e kite. Te e ki që... I ke bo 40 vjeta, 50, halos i martu i e vejan. A mu, Liridoni jam, mu ma qil derin kur qkojnë shpit të zotni. Ma qetë qojnë, ma qetë kafen. Ty veç macat munën me ta qil derin. Nese dhe ato në është asë. Ka fune, nëse të rënova pak që të apo. Një prind i tillë nuk i duhet as djalit, as shtetit. Përse unë nuk u martova dhe nuk krijova familje? Sepse në një mendoj se du të adukoj vetë vetën, dhe se dyti mendoj se nuk mund të jem prind i denjë. Pra ndaj, më përparari pa fmi, se sa të kem një fmi kriminel si puna e Liridonit. Valla, fol që a dush me Liridonin tem nuk ka. Mërë të qiftë nana me të. Pra, ky prind nuk është në gjendje ta kontrolloj fëmijën e vet. Gjatë gjithë ditës nuk e di se ai çfarë bën. Pra, unë mendoj se një lloj i tillë i prindërve thjesht nuk duhet të shumohet. E di, është ide e rrezikshme, mirë po ja që është e vërtetë. Pra, ky nuk e di se çfarë shiqon djali i tij në telefon. Ka shumë mënyra për ta kontrolluar. Ka shumë mënyra për ta kontrolluar çdo lëvizje të fëmijës tuaj, por vetëm një lop si ky në ditën e sotit nuk e ka këtë informacion. Fol sa dush, po me Liridonin tem nuk ka bre. Nuk ka. Ky është lloji që më bën, pra më motivon që të mos krijoj familje. Po kushta që të gjenazin mi dhe, o i qyqe. Mre, a kam livrit unë, apo kemi i rëshitur si shoqëri? O bre, Liridoni është maj kompletumi maj miri, dush me ditë këtë sen. Vërtet, atëre, Liridoni maj miri. A, pe pranon të ashtë qif shanonën, a, se dejtë ashtë kriminal e gjithë shka pëllëse për të. Mëre, e qif shaf rogën e nonë. Liridoni maj kompletumi. Qa është të? Ah, nonë nda qif shaf. E nëzirë dozerin. Opa, ju belatë që kjo dozeri. E shtin që të? E shty këta të kafes, apo një latë qërë mu, une me ty jëmë të vullë. E shty këta ka dale, nuk i nevoj me dhonë. O latë, me ty jëmë ka fulli, o latë. A në mësma që zonë, zda që kjo në unë, E shty këta latë, e qëtë të veni vetë, me le qëtë kafën, që ka që. Bo letë këka, a të prevej? Haj. Zire. Që? Shtyp ato. No, no, që që pak, më si jabë zërë, që? Qëtë të veni? Shtyne filxonin, shtyp e pullën, që që? S'po kallë zënë? Se të në kohë në thu s'po kallë zënë? E ka më mi qi nërëva të mu, për që da? Naz, a të borë me njëherë se po harraj shpejt. Ishtë binë fërgesin. Që ka bi? Po harraj, po. Po lajla, ta është në depës për dënë këtu po harraj në zdi që ka me të goty. Po anë që në ma një kompani sigurimesh. Ose një qërë dhe thmish. Po që e? Ose... Naj poligan ormsh, ose naj pum benzines, ose një 2-3 boja, ose nas veqit me 200 mjerë në bon, e unë e veqar këllaj. E merë të zërin, lot. E qëtë këtu, e këtu, e qëtë kapën. Hajde, lot. Dhe me thonë, e merë këton, Kape. E qëtë këtu, Kashtu. E shtin këtu, edhe e prejkë. Ta është. Letë kërë akon. Qaja. Ajde për herë. A më në qëtë një fëtë edhe shtinë në FB, shkruje S të kafi. Hajt, ama telefonin. Aja, s'kam. Ane, hajde bro, hajt.
Fëtja, kape qitë kafe, që të qitë një 30-40 kafe, lo, derdhe një herë, tani qitë kafe nështë. Qysh marë mi derdhe? Hajtë, apo delë dhe zënë i cigare, lo, hajtë. U kry, shef, ka e nonën e nonën. Në luftë këmë pasë është tarë, ta është kam shef. Dhe tyra të do me i këna pasë në luftë, lo, që me bu? Po dhe po e më të që e kom. I kom pasë punën e lo, që ashtu me radioli dhe i kom pasë. Po po e më të që e kom. Je pe lo, që si më kanë tëtës. A din ku i ke mërë t'i kompë në pare? Ha, ku i pas në mërë? Darë ma tim pat më ngu e t'i e konë rëjë. Je be se pakar ma tim më konë në sëkone. E, për qarë, se mi mërë kompë. Loj, latë, s'ki faj ti. Faj, ka mërë e si t'zirë shafi burë, ku ty e t'a pas gujsh avokatin ti. E s'ki faj. Ka pa, ma të t'i e konë. A dhe be e t'qije në unë, nëtë. Qije ti? Jas më qije në unë. Qije në unë dhe? Jas më latë më në qije. Qije fsh Ojnë, si shana në... Qifra në... Na jem 142 vlazni, 14 vlazni, unë jam i gjashti. Edhe ku ka kris lufta, na kreti e na vesh edhe këna kontribu për luft që të so kemi mujt. Amo, kur del qifti nozit, që i ka bo milionat edhe han mët, që kemu manxet zhugën. Frëgu ka luftu për i me, kur ka kris ajo kon aty. Edhe kretë dësat kemi luftu veç nozin në bunker, në zemin të komt, që bobat mi tavolin, u mëne ke diçka kështë po lidhë në metat natës. A ma duhet me qemë rëzikur që e bën këtë punë, pa radio lidhë nuk bëhet lufta? Pru, a ma gjithja ka huqë koordinatav, gjithë na që t'kem prit, a jo që ka doshtë për zdike, a që sët milioner. Ty veç për t'vjeni nojtë që nozi ka bo pare. Pru, se edhe na o dosh me bo, për që kemi luftu? Keni luftu për me bo pare, a? Jo, në unën të shqifësha. Se me bo me torë dhe aty, ka meren për krejet, a thej. Kena luftu për mos me vjedhë, mos me bo hojna. Kush ka vjedhë arë më tim? Nozi, a? Së po galë të zënë? Jo, në ty pët pës. Jo. I tërhi e ki disa fjallë, s'ka me nozën. Aha, ma burë menja. Eh. A jam i shmendur? Jo. A jam antipatik? Pak. A reflektoj energji negative? Maj har. Prej se ka marë situatën në dorë, a keni mbetur më vonë me pagesa? Atëre vëmendje. A me të vele, më ndimë atë. Por si kanga e zogut verës, që valzon blerim të prilit, por si ambli fladierës që limon gjitë e tronda filit, por si valja bregu detit, por si gjama rëfes gjatare, por si ushtima një tërmeti, njashtu ashtë gjuha jonë shqiptare, a? Po e amë bëjtë fjallë asaj. Mirë, kush e ka shkruar këta? Fishta. Vëtë që film. Bravo, bërë, vëtë, bravo. Mirë, në qëfar gjuhë e ka shkruar Fishta? Në gjuhën Shqipa. Jep, ashtu, riga. Pra, Fishta e ka lartësuar gjuhën tonë Shqipe. Dhe unë pikrish në gjuhën tonë të bukur e të ëmbël. Shqipe, ju kam thënë 100.000 herë. Po, pastrojni marketin 300.000 në uaqif. Po, dhe më të. Por si ka nga zogut verës që valzon derim të prilit. Dhe më dhe nuk kam marrë si zogi verës dhe kam kërkuar nga ju. Që ta pastrojnë një marketin, ju e keni kuptuar, por nuk e keni pastruar. Shumë respekt për Fishtën, për një me e kam. Po në asë në shpe nuk pastroj, mu babim ka pru këto veç për kontrat. Mu paret nuk kam duon, me ato pari ju kom thonë mi oblef mive libra. Në shpe kemi pastru se për që ato nuk pastroj. Edhe bardha këshërëm njëra, ju më femën që pastroja. Shumë jetëm shumë nerva. Në ashtë të që shumë nalë zemër edhe së për më nëshme më një mirë. Gjaxi frak. Gjaxi frak, ota. Ta që gjaxi nderen. Në ladrane më ka emruar shumë bukur. Frak, jo gjaxi. I që gjaxi? Pa gjaxi. Unë gjithë pastroj. A mo vetë një mimitra ka trurë së për më mi pastru. Kjo më rënë si mes këto edhe më ka zonë ku me qitë gjokerin. Jini të manzirë për hune këtë farë pune, të bu në shmilëshu dhe kamerat me këqyrë që gjithë one pastroj, pasha zotin. Më rrini budal të anë kohën të mgucë, mja dy nipa, vështë të mbo keqë, të siroj e burgut, jam lodhë më në këtë market. Ty mua më fletë për lodhje,
Po ti mund të vlasësh për lodhje fizike, po ti nuk e di se çfarë është lodhja shpirtërore, bardhavele. Unë, froknoci, jam i lodhur me shpirt, por ja që i kam 12 antarë në shtëpi, të cilët du t'i vaj me buket, i mu mua flet, i lodhje që lodhje. Po ju djam t'i një ndrysha. Vërtet, ne nuk jemi ndrysha, ne kemi dy këmbë, edhe dy duar, edhe bile dallimi është vetëm se mund të pshurimi në këmbë. Gjëtë të cilën edhe ju mund t'a bëni, me pa koncentrim, bile edhe në pozicionin e ures mund t'a bëni edhe më kjarë. Po, jam lodhur. Qëfar është kjo, jam lodhur? Lodhemi të gjithë, kjo botë është me lodhje, se qëfar deshe? Duhet të punësh pa lodhje? Lodhet njëri, nëna kur e linë, fëmiju lodhet. Fëmija kur balavaqohet për herë të parë, me realitetin lodhet. Mjeku, duke mjekuar, nga stresi, lodhet. Lodhemi të gjithë. Lodhet babaj i cili duhet të blej pelena për fëmijet. Lodhet. Qëfar t'i bësh? Dhe me thonë, edhe nëna lodhet, sepse babaj janë kohët, pas të lodhet fqin të cilin e ke në gjithë me banes. Lodhet sepse ky pallat, sa po lindur i bën kua, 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 këtër natën, edhe bashkotja e ti lodhet, sepse ajo nuk e kupton se ky fëmija që bën kua, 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 atë detyre ka, se është fëmija, i bën kua, kua, se s'ka ide, nuk ka lidhje, dhe më thonë është një kaj dhe të idiot, po në mirë, dakër. Lodhemi të gjithë, lodhet pasaj, kush lodhet? Lodhet policinë autostradë, lodhet ky inkasantit i cili ta din faturën, pastaj mëre edhe bleta e vogël, kur shkon me marrë nektarin, dhe më thonë nga lullet edhe ajo lodhet. E, kush lodhet, s'lodhet, zoti, një malë, pastaj s'lodhet. Djeli, hana, qjeli, lumi, oqeani, breshri, rufeja, shiu, e të tjera, të tjera. Po të ne të gjithë lodhemi, sepse, dhe më thonë, i këthemi edhe një herë se kam marrë të taman të freskët e kam printuar, një poezi është shumë interesant, dhe thotë, mbi rogozin prej kashte, ku ne të vefle, shtrova dashurin tive. Po prap, brind t'i vret toka, plisi, e prap i fort është te koka, trungu prej lisi. Hej, vend, plët djele, pa drit, pa gan dhe fron për përëndit, jetojmë nërmalet larta, ku qëllin me dorë mund t'azëm, dhe prap, në qumë nera, kemi rënë. Dëmë e thënë, mos dhe bëjmë analiza gjërave të cilat nuk na fute në punë. Ne duhet jemi të koncentruar, ta mbështesim biznesin, duke mbështetur biznesin, biznesi rritet. Duke rritur biznesi, rritemi të gjithë, apo jo bardhavele, prandaj ne duhet të lodhemi se s'kemi punë tjetër, po të lodhemi se ti nuk punon. Ai tjetri del televizion, flet mbi moralin, flet kallzon sakses se çka duhet të bëj, se si duhet jetohet, se si duhet të punohet, pra ti s'punon, ti s'punon, unë s'punon, po kush nënë do me ndërtu këtë vend, prandaj. Lutem, bardhavele, mos qaj, se s'ke nevoj. Kur, kërkush që shto nuk ka fol? Vërtet? O më mdo këtë po një hara, një të zak jame. Pa i s'po ka më kus po fol që shto se po ndërton banisa. A gjle që jam, ma vetin e nane, zvoj që jam një të zak. Kloj ati të zakot ka thonë froknoci, ta dhifësha bashkë këtë objektin në fundi që e kënë ndërtuar. Ajde, të zak, motra dardane. Ne jemi në këtë vend, prej kohës kur ka linë djeli, në fakt, akoma pa linë djeli, ne këtu kemi qenë. Pra ndaj, ne bashkarisht du të punojmë për vendin tonë. Ne du të ambajmë e dorë. Qashtu është? Ashtu bërë dhe vele. E kam një shoqe. Po le, që ja bisetën e nane, se kam një shoqe, kam një daj, kam një halë. Mi e bërë si ishe nëllë i nëmër 2. A do një puna, po nëmë do një? Frak mu veç mu shtanë. Barda? Po. Vërte? Barda vele. Qitja atërë një qaj frokut edhe shiqo a e kam parkuar veturën si duhet. Jepi. Palezin, jepi këmve, kam puna diqka. Ha, që shtu të kaj e qika? Ja, ma ja, se është për mu bëqaj. Ha, ma shfar, s'ka thevna për ty është nëllë. Ti e për qikën e mretit. Lësha. Ja. I like the way you work it. No diggity. Atë kujtohet bëjt kërë më patë që, në fakt patë dosht me më që me ushtru futbol atje në Bayer Leverkusen. Po, më në pëtë që shjo. Po, dhe vishë më patë rajtë të tani unë e li uisha këtë në kitë të augushtit. Po, në kitë, në kitë. Qa, ja. Amo, mire, këm lujtë futbolër. Po, ala, mire, mire, dohet në zemë, mire, këm lujtë fakt. Na pa të rota një kjo lija e qenit, vorë bëjshëm. A të kujtuhet? E pëse për shënëll kise më marrë me të kaliume, gjithë full për të kaliume, pëse nuk këshu lojem më marrë me të ardhë me ndishka. Po, qërë më bëjsh të që atërë më këdosht, atërë më këdosht për një me, edhe dhe në dyqysh atërë jëmë konë shumë i lumë të re tash,
Vesh kur ti kujtaj që ato ku, unë e njëna mirë. Pa jeve boj se unë hala du, hala ti e shënolli e me vogël. Pa jeve se nuk umda. Pa po me du shënolli qysh nuk du. Pa jeve se nuk umda. Pa po be shënolli qysh me t'kallzu që du, hala. Pa jeve se pëse së më unë pra anë mu. Qysh me me t'majt pra anë shënolli e në malë 800 vjet i ki. Pa jeve se nuk umda. Ja be po qysh nuk du, po që e të full. Që? Mësëm të morë me sene këtu vjenë më folë pa lidhje. Poj lash, me pështjela. Ama, qëre, onë e veç për t'kallëzë. Për shambull, onë e du edhe onë e ta thëma, për dhe nuk manin. A din, më bloku kështë për shambull si të e sa. Që? A për shesht, thot? Qa është e? Kërmëll, faculli dhe bëqë. Po dhe po, po qa. E, që kërë pa të martu, da janë një zi, najnë aku ndorë së ma bim, e nëjse, unë janë pa të atëpëru, se ja qita adin kështë të gjishtin kërë e lajë në nëmësja, e tani të më pa të rrej. Ama të më pa të rrej shumë, edhe unë kojësha, e tani me që të faculeti pa të fshile. Alo, e rrujë, bësh. Ja, e kërë martu, da janë një zi? Me 18 maj, 1993, një ovë mas Dajës Bajram. Bravo. Bravo, hale, zedi, ja. Erdhë kjo atë kësh, po, në bëskofër, kamera, afer, mikrofoni, se përna i qinë gëpë dikosh. Jo, mëre, jo, vesh lët vjen, ku është? Kush? Qa jo atë kësh dhe? Abi, që stash, ngoj e em një shiko. Shënëll, hajde, hajde! Si te e paska? Jo, përse si te e paska, jo se une. A, me në uva që te po thu se te... Shujt është se që njëri. Për shëndetje, vla, a e mirë, unë jam nazi, kjo është shënëllë, vlaja. Qa puna, ve? Qe be, jo, që shëni? Në mirë, që shtu të upe, do të vëllojnë, jo? Mirë, be, që janë, unë që shtu të punë, të vi. A, në janë, që po fëllë që interesant. Dhe shan. A, në te po durë shto, a? Fantazia. Pse s'pe formani një shoqat njerëzve me zotë qkym? E, bojnë me. Pse, a? E, ku përshën në kërcë? Pas ligjet, a, grondi. A, grondi, po, e këm pas student, e di, e një. Jo, mirë, puna mirë? Kejt, mirë, a. Ani, mirë shumë. Ti, na të këpëna, na? Po, qa të shies e makullore, e kemë së biznes familjarë. Ku në shetë ne? Për bollë dhe atë kësë. Për bollë atë, po dë njëtë më thasin na të këpëna në ditë. Mësë rej, se nuk të këmë dhonë. Gëpë ti që je, unë e të thashë që punën që aty nga që ta kulore, që të këmë dhonë, unë ti zhej, majmën. E gore, po se di vala që aty e këmë pa gjithë. Amo, a kulore në gjithë, kemi matë mira në shërë. Pa dhe po, e kështu në e konë në të këtë që punën që aty dikonë se një, a? Ja, gjithë, veç është një farë variant dhe aty pagu në obligimet edhe nuk dohet kërkush. Mje shumë ma ke letu fort. Shëki Instagramin e gji. Dhe shën i rishan. Nice, bra. Apo ki probleme femna? Shumë në gëp. Zerë që i maha fakër s'pën e hoj. Po dhe po që ajo dhëtë më konë, E kështë pe muzikët që angë? Ba bastarës, ma shumë. Ma thejve gji, ma thejve. Bëq, a mu nështë e më mirë adin vetë. Nështë aski nevoj për ndimën të emë me këtë burgje me sena. Në paguj, gji, hajde allo, jesëm ka një me. Gjë. Hajde. Veç ka një, hajde. A, do njëti. Na shpolci. Qajo. Qështë duka bo ptyra si e mykt. Qajo, bravo të këmë, bravo të këmë. Mësmik pitimesh, ptyra duka bo e mykt. Po, dhe tash atë mirë me qatë punë të anditën. Ani, qa dush bënë, qa dulle. Qështë dulle. Te a di që kur fa punës më kryte për dhe njetë? Nojsh, a më kishok. Po, Allah, të kam. Ani, ma që më kishok, a ma ka zënë që kujrukin. Ta, që? Pse për dhe njetë, për full pa njëre? A dim që, që më kanë thunë që e kisi hurdi-gurdi. Bravo, ljoqki, ja. Ljoqko mëri motë. Ngoje që qenë, ngoje. Mr. Bombastik. Mr. Fantastic, Mr. Lova-Lova, Mr. Lova-Lova, Mr. Bombastic, Mr. Fantastic, Mr. Lova-Lova, Mr. Lova-Lova. Puna budoles nëzë. Pash, zotin, dhe njetë që makë në në një herë që të në verë, se bashkë këtë ma vokë veshën. Po, me nefë. Që që shke kunga?
ty dhe kujtë shetë. Shaho mori motër. Shaho mori motër, diqka me t'kall gjue, diqka me t'kall gjue. Mos ma shte guhen vesh, o, zë bat qi budal në nëllës. Puna budalës, e nëllës. Puna budalës. A des, pishtuj. Vec. Vec, vec ti. Qi pu e qi, haj. Pasha zotin tu të bo me inë këtë market. Unë kom blej sprej për sy. Allah e vetë s'po du me bo të malë dhe se thirë Zainin lami ban. Zainin? Vlon ta. Sprej për sy zemër shumë thjesht, vesh le të provojnë dhe të afrohen. Ba! Qi ka qa o bëne? Kjo është gjia jam shënulli. Hajt! Adin, po du mi o prezentu mi ju kalëzu që se ju po thuni jo nësi jam mirë anë i knej, e po du mi ju thonë që ka dhe tjërës jo. A i një për kani kafe? Jo, shënall, të kom kalëzu një herë. Ja, nuk thashënë, nuk pullonë. Unë që të po të thonë? Nga dhe shënall, në shëtë që si na t'interesu me. Mas mirë të, le këtë punë, hajde bojemi dosta. Vëq, aman, le këtë sen. Okej, u kry. Nga. Pëta boj edhe follow në Instagram, edhe Francë po të shtojnë Facebook. Ama, mu me më kështë si shoqë. Dija në këmë shumë shoqë, edhe ta qësë na një, bon fa. Amo, më se haqë të gjithë se kome t'i e kësofe. Ti shumë zonin interesante paske. Gjef! A pe vojnë a qështu? U kry, u kry. Amo veç, amo në lena t'blina si njerës. Se tu t'u bu me dalë për i teje. Amo i me vazhdu t'ash për qa kemi ardhë? Lërësht! Qka ko kështë amel? Unë qësë në gjom, dje. Gjith! Amre me kom. Shë! Nëllë! Të nditën, rri, tu, rrull, kur ndel gjumi me femra, jemi mjum, e përduri gjishta femnos, përduri pi, rrull. Veç mos i prakni se ju kalon, dhe mos i loni. Ma thejo gji, këtë për vetja sin s'pa t'gjetit. Ajaje, koko qambo, ajaje. Në më thonë, kjo është Maserati, kërë për Meraklia, për kërë i mirë. Po largë i kam rëmbet i djollë që ti, hajde kape si t'ka mirë, qashtu, kape, hajde, qashtu. Edhe ndres ma fokusin mu, letëshina une edhe kjo, se ma qitë nalë me qatë fokus. Qete Maseratin që tu, a e qitë mirë, qashtu, hajde t'ashkënej, ka dalë ka dole, qitë ma përshenë që tu, qashtu, përshenë, hajde të bëmveja atje pak, ka dalë ka dole, qashtu, qitë ma bëmvejnë, qitë ma tash Audin, këtu kapja ftyrën Audis. Qashtu, edhe ka dalë ka dole, këthesh, edhe hypionë në përshe të rejë kështu 0-0-NZ, viso ka dole. Qashtu, hyp nazi këtu, edhe ti motër ma bën mu pytjen pëse e mërzeqëm, se unë e rrisi mërzeqëm. Okej, hajde po fillojmë. 3, 2, ne, aksion. Zotri nazi, pëse e një mërzeqëm? Qka me thonë, beb, po vike një farkue, kur njëri pi bëjke hesenet, pi bëjke renet, po bëjke pasoni. Po ka diqka që mungëna, pëtën ka diqka që s'len rëhat. Kur pëdi që ka familje që 500 mjërën nuk i kanë, a unë e vish më rena qëto 7 milion, a pëtën që kjo po më prejkë pak. Dhe preje që to, mëse qëtë në shtase pali dhe që fulla me shifë, adin. Hajde po fillojmë edhe njerë prej fillimet. Hajde edhe njerë prej fillimet. 3, 2, ne, aksion. Zotri Nazi, pse jeni ka që mërzit shumë? Paj ty be pik mërzije s'kam. Hajde, hajde edhe njerë rejnë, ndërprej e s'to mu s'ma qitë se kisha. Hajde, lem ti mu të fulli që ka du në vetë. Okej, bëjnë edhe qashtu. Hajde. Hajde, 3, 2, ne, aksion. Shikues të ndëruar, a e dini pse është shpik për sheja? Ferdinand Porsheja ka thonë, kërkova kërë sportiv gjithka nuk gjeta më në fund e prodhova vetë. Që kjo është promo që i kalon njeri. Nuk i thojnë promo, kjo është moto. Pua? Ani hajtë pëshinje, hajtë pëshorë të. Bima qatë qenë që të veç të kam, adin tash edhe parazijedheve, adin le duk në pak ma.
Qashtu, ka darë më zë marras në guj. Hajde, Reksi. Qërë, Reksi, liri dhe vëni. Qëqa i ka bo bolla, e ka... Qa, të mos i qitë. Qëqa i ka bo? Ajde, në qysh, Naz. Ti veç vazhdo falje, na e hekim në montaj. A bën qashtu? Po, mëre. Hajde, 3, 2, 1, aksion. Na e kena autosalonin e matë madhë në ven. Edhe matë mirë në ven. Dhe më thonë, na a kena shit Maserati. A kena shit BMW-a, a kena shit Audi-a, a kena shit Porsche-a, dhe me thonë, keti kena shit na. Na kena takot pak ma shumë se këta tjertë, që shesin do një piknon, dizel, do Megana, do Laguna, që Laguna, do që si sene. Dhe me thonë, na jena pak ma, nëzë është pak ma nartë. E cili është keri ma i mirë në botë si pas jush? Benji. Qka është Benji? Mercedes-Benz, Benji. Aaaa... Ta. Okay. Dhe më thonë, Benji është kerë. Që kjo nozi, qka ka kerë, dhe më thonë, që hecën 4 rota, ka vëzi. Me BMW, me Aston Martin, me Audi, me Porsche, me Ferrari, me Bugatti, me ketë, po ja, Benji është... Për nozën është diçka... E për BMW-në, qka me ndoni? E mirë është BMW-a, nuk është, dhe më thonë, nuk është kerë i keqë BMW-a, me motor rektu mirë, po mu më duket si me hec dalë, diqysh me hec në BMW. E mendimi ju i për Audi cilë është? Audia për pak nuk është Mercedes. Do më thonë, e mirë është, po nozi ka tjetër ka koshin je. E kjerët italiane? Vest bukra. Vest bukra, ata vetë kjerë japoneze vëzitin. Adin, mos të më prekën mu italian, të adin, po... Jo, jo, s'prekën ata, veç vazhdo grajtje. Do me thonë Mercedesi, a? Pa, Benji është, nëse... Qysh është kjo punë, tja u s'prekën nozi. Nëse ti e bleni Audi 10 euro, për shumë. Edhe e bleni BMW 10 euro. Po edhe një Mercedes e bleni 10 euro, ty Mercedesi të ofrën diçka për 18 euro. Do me thonë qka ka shti Mercedesi shumë moti, këta tek që tash e ka njës me shti. E për Opel, qëfar mendimi kene? Mosëm provoko mutre, e që Okej, okay, po këthejmë edhe njerë të kjerët francizët. Qka keni ka që shumë këndër kjerëve francizët? Qëra, unë nuk kom kushtjo personale me Francën. Mos të kesh kuptuat kjo, apëdin. Po, kjerët francizët jenë si gratë shtatë zona, që të nëvëzuen me të parën, adin. Edhe kjerët francizët qashtu jenë. Ti si të hypë në të del me të, të dhezë një dritë aty. Dishka një dritë kuqe. Edhe thu, ha, mala, të hecë, i shumë e vetë, se kam bu këta francizët qashtu e kam bu, më të shumë vetë tani drita, ty më nën ha, unë drejtë vetë. Shuj, bre, tani, është në garaj, Elena, ta thunë, drejtë mirë, njësë është më shku në dasëm me bajraktarë mena, pas të shimet, të lenë në autostradë, dhe më thonë si brej shkandili, që shtu është. Dhe më thonë, nuk kam kërgjo personale me francesë, kjo mështë kesh kuptuat në isen, po ata 90% barcoletave i kanë me kjerët veta, se unë e im konë në Franca. I shuala nuk të kesh kuptuat, se kom një që Le Monde të përcilë të në kohë. Pa, më përcilën ata vazhdimisht me familje, po unë besoj që nuk... A ma Renoja është shpikë se i gara dhe rele? A, nuk ma një më fërë që është Renoja, që fa shpikë si është e fërë, nuk e kom gollë unë atë punë. E për kjerët Japone, që ka me ndonjë? A, kjerët Japone, kjerët Japone, aty unë nuk di për kjerët Japone, se së kom vëzit kërë. Po, që unë nuk i preferoj, adin, Japonez me prodhu në hajtë tren, po, adin, amo, për kjerët nuk di, mune më fondë mira. Falim gjerët shumë nazë, u kryo... E, vis pak, para se me kryo. Së përshkoni dhe në zyre që aty do fatura, mi au qu pak një kamera dhe në që aty do fatura, këshu në pak qarkullimin e nazët. Ha? Kështu si pahiri kësha? Po, kështu kitë pa dashtë, e? Vyt që aty, shkoni. Vis pak, le të shuhin. Okej, okay, hajde që përbojnë. A, u kryo, a mirë. U kryo, po, ka petash kitë. Kitë. Tash u bënin 24 javë që nazi e ka qenë marketin edhe u këthuj prej Aslës. Do me thonë, gjdo javë, Nazi i ka shti ka 1.800.000 krona këtu. Sa pi bin me euro aty frak tash? 8.1 është, 9.1, varsë të sikar. Pa të skarën si e, do me thonë kur zhët harit nuk u mujt me bone për këtu javë që e më këtu. Do nipa, zoti hare bos, far nipa, edhe një vlo, mos vetë, far vlo, do me thonë idiot total, kështu, mësë prek në isa në vlashko. Që janë vlashko, ju mësuhën? E, qashtu, ato këja në u kanë gjitë, në u kanë gjitë derë që apë di, kina hiti, kënë ngërshoma, që ka pe di. Do me thonë, këtu nuk hecë kur gjë. Do më thonë, këtë shtet nuk të përkra kërkur, shteti nuk të përkra, po përshka ka luftu që kë nazi be? Përshka ka luftu që kë nazme horoglica? O, në radio lidhe e kënajt ma shumë.
Re, pe vlashko, re, re mas ndërhy. Ku pe dente, ku je kon lufti që me dit, re. Toni e na kon aty, s'ka mas i probleme. Po, shë nëlla e gadën, veç me mbonë rëvaz, a shka hi. Në Nadrane, kur gja mës pas ba për Kosovën, një gjë e ka thënë. Shteti lepurin e nxënë me shkodë. Besa në Nadrane të ka e meshme, po një t'vale. Faliminderit mik. S'vula une. Po, nese, dhe më thonë që kjo shënulli që sa o tek veç me dalë në Amerikë, dikon. Po jo veç kjo, po zdoj dyti do me dalë, zdo me metë kush në këtë shtetë. Une nuk e di kujna me kënë du me po pazarën e këtu, zdo me metë kërkush këtu. Gjeth, do me thonë, une këtu një femën së në bëjnë. Një me bëjtë se të me dalë me një femën, ishe ta mën kështu e vatrës, a dini Astrazuhit, e me të këmë dalë edhe ishe familje serioze kështu. Po të kalëzëj, po që dhe me qita, nëse nuk më shkojmë, atëherë e one maljeve edhe në vru. Po, më shkojmë maljeve se ka arusha anej. A po do këtë beqë këzojnë jafshëm frakësi radiolidhës diqka, a? Po ma pyton e Lulin. Lullin që ishte i lidhur me natën, që ishte i lidhur edhe me cejan gjatë kohës e bombardimeve. Ja, falim dhe që më tregove ti Lullin që ishte kështu që ba, ushtari jam jo konë. Ba, a i vike mu më lëtë këthe ke Allah ile që mësën, aman zaman që mësën me punu me radio lidhe. Pa ja bet i djali ja bëjsh a hecë shko se i ri e mirëm na me këto punë, veç me hi. Më do me thonë veç insistojke, që tash ku kam rri, thash hajde. Ka për shtypin që pëja fut këtë nazin. Ko është pëja fut këtë? Je për mos pëja fut këtë të jala ile. Unë e pëja fut këtë ta? Jo për po këtë është artë mitë, jë kënë ata. Këtë, komplet kështu, dhe me thonë, qka i shërë? O, nazë. O, pa. O, je nazë? Që mi se e bo serviseri i radio lidhëm. A ladhë ku. Ja, be, ja, që. A, që kjo lulli, kjo lufti, epsha koordinatat, dhe me thonë, kjo lidhë ke me natën. Ma shpet vishin avionat me bombardu se që t'vjenë sot pizza delivery. Që zesh pa të ma me cijan që shto i lidhë. Po, me, a, zëtë një lull, a din ma si po kalëzën nëzë që je i lidhë në Amerikë, a din, a mu në shbë e vishmi jo thonë një vizë me ma jep, a din, shkoj në Amerikë në shtadë fejuna. Shuj, bre një herë, shuj. Shuj. Përshëndetje, mik. Frok, si je? Mirë, pali mirë. Po, po, si po galoni? Po, mirë, mirë, po eshtim këtu, me shpirte, me gjokse, me... Me tru, frok, me të të shumë. Qaj o qi? Shuj, bre një herë, shuj, një herë, shuj. Po, dhe shuj, shuj, ta një jetën mu shuj, jëmë këni thonë. Do me thonë, kër i këmë bëhë në 10 vjetë, une me nëjësha që e këmë emërin shuj. A besën e halonë në rukër të një, dikën të thonë, shuj, këthejnë atin dhe me qatë qatë bona ku shumë thyrë. Shuj, po shuj edhe që si herë, hajtë. Na, s'ka që një 20 minuta, jam të mundu mi pa produkte tona. Këtua? I kishem shivre e krejt, që a i shbo kështë? Unë i kom vendus, dhe degit e shem, i kom shti adin ma mra pa kështë puna që po t'kallëzoj dëpi produkteve vendure tona nuk jenë të mira. Qa ki kryti? Sen. Ku kiden si si janë të mira? Yes, this. Pa, mire, mëse me seriosisht se këta mote i kanë shkatruar këtë market, prandaj vëtë mi një rëgjë nga pak. Nas, që a ki probleme me atë kënë se këmë një? Po, na u kanë gjitë, ve, na u kanë gjitë, në zdija se ajo kanë bo, vesh, na u kanë flukë, që atë në nuk di që o ka bo. Valoj, ti i përmenën, i e garantë ke punu fort mirë. Me tante drejten, ta e kanë shkatruar marketin, i njëroj, se nëse e shë gjatë komplet 24 jave, një fatur të regull nuk e kanë nërshuar. Pra me, kjo fletë kopalat, tante drejten. O, nas, ka vesh një mënyrë me jesë për para kë vend, do të mi marës gjërat për i me, edhe do të mi brojtë mërë produkte tona, do të mi qitë për para, jam i pëshqip. Unë e kom për një me. Shuj, bre njerë, shuj njerë, shuj, më falë dhe shpa. Shuj, mshëllë, veç e mshëllë, lashko. Ka për një spetë që aty ka fshoja. Ajnë. Ajnë. Po më nuëm tash valojnë, në më nuëm ato te më bëllë mi qitë ato produkte aty për para, ato ku. Shenall, ti janë kove pare që s'po të përkra shteti. A edhin si kje shumë onësi me të përkra shteti, e ki fondin e garantimit kredive, e ki fondin e punësime që është këmë indimun dërmarë si të ri si ti. Aha, po në do më thonë bëqë, po më isha që shtu me qenë një vidë klub temin. O, shumë, në njëra, po e Froko da është me ditë këto gjona, na unë nuk mirë na fërtë, ja këmë lëmë Froko të ndurë. Po, e Froko veç edhe me ta fërku shpinën mikset përbes. E, më falë, a ko shtetin a i agencijan, adin që i qenë reperat për kora, ashtu reperat që janë, adin? O, Shenall, reperi o qep, po mërë në i zanotë se të një marë mi majtë familjen. E ki agencionet profesionale cilat i punësojnë
edhe i apsojnë djente e ri për më pregadit për tregun e punës. Sashtë, mare, kjo sashtë që i ponë anë, sashtë kjo që në basë zanatas, kur që heshë balje në mënu me të vëqfar zanati, kjo, se si arruk, nuk... Shuhu i brenja? Sheni, ndalo se po dhe me manzirë gjuhën e keqen. Nazë, mishin e kubilabit, o mënuva me gjithë e smundja, e kishem shikë. E kishem vendosë mishin e Brazilit, e mishin e Kushedikuit, mishin e Kubilabit, e kishem shikë. Dalaj, së në regullë kja, ha? Së në regullë kja. Ajde, vrok, om janë mirë si të pash, ha? Përshëndetje. Knasia ishte im, jam ikë, respekt. Nasë. Po. Dalaj, nuk shkën me dalavire gjithë mund. Edhe në luft me dalavire, edhe mas lufte. Nuk po du me konë mësus, po sene duhet mi marë për një me, duhet nami ndru këtë ven, edhe një maj produkte për tuna se ma mirë dhe ma shumë i ndimon venit. O, mësëm tërfat në vesh, Allah, mësëm, ashtu. Hajde ditën e mirë. Hajde ditën e mirë, vofshit. Bravo. Kush ke me që kjo? Në në drane ke, kush ke që? Në në drane, i që bu dele, shkete që? Ne, ba, mësë e qitë një që pjesë, mësë gropëllim një që. Në vekëm Qëta është me di ku shke? Me ratë, Andi. Jo, së të Mosëm hukat, vlashko që të në vesh, mosëm hukat. Hajde, miru bashkë. Hajde, hajde. Ta ndi e në shumë. Respekt, në ndi e shumë. Miru bashkë, shenol, zanol. Ja bëjnë a ma mirë. Ma ka këtë. Ku shumë mësë kërë? Shumë i bëjnë. Sheni, ndallu mësë manzirë që ju e në kësë. Po, dhe? Nasë. Ndallu mësë manzirë që ju e në kësë. Sheni. Bro, kalë u shmirë. Së më ndoha pja, më ndoha në lejët. A, pepe, qa vëni.